Tokën e përfituar me ligjin 7501 nuk mund ta shfrytëzojnë, pasi tanimë persona të tjerë pretendojnë pronësinë mbi të. 25 familje në fshatin Fushë-Milot të Kurbinit dolën në protestë. Ata pretendojnë se persona të lidhur me pushtetin po përdorin institucionet për t'u grabitur pronat, të cilat sipas tyre i kanë me dokumentacion të rregullt. Dhe me ka plot fuqishmi, me ka bërë presion. Jam telefon, e kam toku në kërri, shtë e i kam thënë, toku në kam me lijsh. Me lijsh 7501. Ma kanë bloku, unë vish në vrofësha me tanarë. Nuk gjenë rrugëzi dhe asë në bashkijin lash, asë në hipotekë më lash, asë në komunë më lëtë. Si i kanë të vetat, punojnë në për to, vetë, këto, pronarë. E kera me dokumentat regullta dhe me tanë allëtë kushtëve që shtetin a ka dhonë, ashtë e jona. Më ka rrasu policia, më ka që më putë një atraj herë. Të më raportu të orë. Bashkia Laosit nuk më gjëmë i kalu, për marë kartë në verë. Banorët thonë se jetesa e tyre është e lidhur me bujqësinë dhe nëse shqetësimi nuk do të marrë zgjidhje, kërcënojnë me vetë gjyqësi. Unë vetëm që ditë i limtuar kam jam dhe i gjashti, vetëm që ditë i limtuar kam mas shpirti. E në shteti, e policia, kontrol, në për natë mund këshpaja. Po do të mundohë në të vetë zgjidhë në mrapa, u papu nëse unë pa buksu në rej. E shfrytëzojmë se në do të hajmë i vend, që do të bëjmë. Janë 10 hektar tokë bujqësore në Fushë-Milot, që janë bërë burim konfliktesh mes pronarve dhe ish pronarve.